العظيمة العظيمة إلى قيمة الله جل شأنه صلوات وسلام على رسول محمد عليه الصلاة والسلام وأجل بشي أزود جل شأنه جون بيتا فاميلة تي شوكة تي سيجار بسنك dhe biljeta pa të sedet e pasojnë dhe ditën e gjykimit. Të dërmora gjurës dhe gjurëse, jemi në legjeratën e vallës dhe sikri i legjeratëve, komentimi i hadithëve të agjilimit në përgjësi e në veçantimit të këti muaj për kuar të Ramazanit. Hadithi rallës shënuat në sunenën e imam të midhiut, se ka thonë Pejgamberi alayhis salam, a i se i jep një agjilusi iftarë, ati i takon shpërbimi i ati a gjerusit pa ju paksu asë njëtë për tyre shpërbimit. Kjo hadith në mëson se kjo fejo është e bukur, kjo fejo është e letë. Allahu atë thonë gjelë të shëron për i njëre pak mund, pak lodhje, e të shëron të nga shpërlej me shumë fish për mundin edhe lodhje. Dhe na të shqiptarë po flasë në muslimon përgjësi, shqiptarë që jemi, ka qenë kjo këtë tradit me ndërru në safirin e ka më shumë. Andaj është tradit edhe fetare, po edhe është tradit kontore të se e ka të shëmbu, që shëmton këtë tradit. Unë e këmë zekë me një fëtore, fillën të Ramazanet, për para më të rrasu i të plesë tonë, po flasë plesë, zë më një forën që që i plakë, po kam jetë në tërmëgjine tonë me thonë qëto, të agjilere tonë, që që tonë, që që tonë, në këtu ose kushtot, i rrëshim përpara edhe kubiret, i rrëshim përpara edhe dhe thotë të gjërët e tjera, që i përma të dalu me pak që s'kemi pas lopës atërë edhe i s'ke një ishim. Dhe kjo nga lopës t'i ka një të ratë mujtë e mbaj, që shi një kemi nesh mujtë e mbaj, Recep, Shaban edhe të Ramazan. E bëshim nga pun këta dy mujtë, Recep edhe Shaban, me mundu t'i shka këtë këtë, shumë lishtë. Amara ishme t'i nuk e dishmi, ka njëra e dishmi t'i diska pa e bjetë, gjyshin edhe gjyshin. Reqe, në pira, qka ka pasë, qka që ka pasë, dhe e ka ndonë. E pse i thesh një për mëni, pse s'ma japë me hungër, mos më prishë dhe vetë, po s'ma japë me hungër se po bjetë mëni me kumë i Ramazanit, dhe ke njëre se mos në shkoj Ramazanit pa afirë, dikon një iftarë. Paja dhe në pasë e dizë dikon një iftarë, mos në shkoj ke mëni me kumë i Ramazanit, thjesht, pashke i të kush komën e prapën e shtëpis tonë, mos ka dojë kjo mujë i Ramazanit. Pse? E ka ndi që shpërlimë është bahorë, e ka ndi që shpërlimë është i veçantë. Shtoja pëse me veçantia e prezentimin e këtë mujë për mujë të Ramazanit. Hadithi tjore, në nëzim që na të shkëmbehemi me një tjetën mujën e iftarit, qofshin këto shkëmbime, thirje direkte në iftar, apo qofshin këto shkëmbime edhe me dërgu, pak o hurma, me dërgu të dhëtbuj për iftar, me dërgu në një pjesë të mishit, thjeshtë nëse s'kime mundësi me iftu, s'pa po me dërgu një drëve dhe me dërgu, dhe thot një ndërges të kata, me dërgu që dhe thot dëshira është për t'iftu në iftar, por s'jo mundësi, me po që kjo mundësia që da është afru neve, po e shpezojnë. Gjithashtu, a i cili a gjëra më pasonet e adim që ka shkotime paramenci, po so është në më cakun në nuk e dim. Mirë për mërdejnë sa shumë që një nga parlament, jem për kuptu që në dhëtë me po kara, me garu me një qëtërin për shpërbime. Jo më të regu me një qëtërin cili për mund ma shumë, apo me të lëzi. Por me po kara të gjithë me pas qefë që të ditë me do me dalë fund fitin ta. Adaj, Allahu Azza wa Jalla e ka bërë këtë mujtë begatëshëm dhe e ka bërë këtë mujtë mundësi të përmisimin të raporteve me një qëtërin. Andaj iftare është mundësia e artë që mi aqenë dherën ati që e kje raportet e ftofta. Mi aqenë dherën ati që kje kje shkuptime. Thjesht me hapë një dherën edhe mos mi lënë të gjitha dyrë bjërë. Pra me hapë një dherën dhe dherën më e hapë, më e mirë, është dherën e hapë e qenë njësë iftare. Për shkak se iftare është kuë e pekashme, është kuë e veçantë dhe është mundësia që me shvizu iftare me vafru me qitre, me po doha edhe lutje, me të vetë me që doa dhe lutjet me pranë të Allahu Azza wa Jalla. Kuptohet, duhet njëri me qenë me njohës që ai që të kaftu një iftar, nëse s'ki mundësi t'i ja kthy në atë mundësi, s'pa ku me bëhet doa për të. Me thonë Allahu s'ku leht, Allahu ju bëllu me të mira, Zotë ja kthu me në qenin, këto doa e lutjet e cilat i bën njeri ju, po Allah në vetë, me një ku thotë, po Allah shtoja dhe këti me në qenin, po Allah përnoja dhe këti lutjet, anë njerës në kushtë në kurgjohë. Tha njëri për djetarëve, ma shumë një më lutë për halki se për vetë.
dhe kam pyet xhamatin qysh ka mundësi ti dietari ma ma shumë u lumë për hapi se për vete thot a dini se se ka thonë pejgamberi ai se ti lutet për fllavin e vet ti me lajë thon edhe kine jeta e unë sa ar kur pas nevojë ti çka më thon zoti u thon valla jeta filanit papit të mitit të ndezës gjithë ka këtë mirë me lajë ka thon valla jeta edhe kine edhe të në iqë po punë për vete në kohër dhe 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 Allahu ka neve me po bashkë, se bereqeti është me gjemat, suksesi është me në bashkësi, e jo në ndralja dhe dhe përqarja dhe nërmë. A dhe nëse në Ramazan, nuk e shpëzojmë rasin e iftarëve, me jasë uzirat, jashtë Ramazan ka me qenë shumë, shumë më problem, bile ka me qenë për kyqë aflimi, për shkak se shqitanët dhe shkë për zgjimën, për shkak se kemë që është ma aktiv, nefësi ma aktiv, dhe shkë aktivizohën për shkak që të këshia që e këmë të këmë të këmë Da e minjes, dhe përbush për njerën e koshin për kapushën, asë njerën për njerën nuk shpëton nga nga mimet. Ta dhe njerën të kushën për njerën e shabë, në të keqe, po këto shirë dhe të të qia të nërbojmë, të nërbojmë doa për një tjetër dhe eftojmë një tjetër, pra me sërdis me një botuj dhe me një bojë fundë. Gjithashtu, kjo prosi e pigamet e njëzë e zanë e me kultur që na duhet me realizu një pare. Si dhe është pari këtë إن المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم ما بتيت بستارة يوم غزر إذا نزل الدنيا بيتيرة أشتوا بيتيرة فأصلحوا بين أخويكم فرا بايتوني مز دو غزر إلى بونو سبب به مو بايتو قال جميل رضي الله عنه ذي كاتجو شو بايتة شاء الله كثير لبوت رتي مزوتي Gjabiri njeri me që ka dhe që ka shkujt vahni me dojnë e vetë, që po ome? Nga dhe ja rësë më dha, du leni një alet një që avatim, o pejgamberi Zotin, ma të regoni biznes një krektim e Zotin. A me do se të ka, a me shku në luft, a të miroj ma shumë, a të falna ma shumë, a të shkojnë haqë ma shumë, që ka të bojë? Pejgamberi asë nuk i tha falu ma shumë, asë nuk i tha sa ma shpesh më në mërët, Asë nuk i tha sa ma shpesh këtë haqë, asë nuk i tha a gjëron në file ma shumë. Që shka me të përme bo, fa me nga mesa në të kalzoj një drekti shumë është e vjetë. A me ta Allah i vjetë ma shumë se namazët në file, a gjërimet në file, umërët në file, haqët në file. Qka po kaja punë? Fa islehu dhe të bejnim. Mi regullu raportet në mes dy njerëve që i kanë ftohë ose i kanë prishën. E i lume e që i buën se me, me bu një gjithë të tijë, e se papi i saj i shtohet, kur dyrë për dy vetë prishën, është përse dhe ma shumë ullë dhe kujë. Për me zminon të një jetim, për mësë më rap e keqëja, i lume e që i buën se me, mi afru dy qifte që tash më një ndonë ose janë prak ndarjes, ose me i afru dy familje që tash më nuk jonë bashkë më në flasin edhe fillon e fundë. Kjo është pas se papë se më ngujur në gjami shumiz, edhe si tja një shpitar, dhe e ti bajra për falen, mas e ma përshë, dy njërë një për përshë, se që kjo është ka e do më gjëmi. Gjitha nuk e thumë për nga me zelë. Mas e ma përshë për tyje, me shku një e kërë një halë, një demë ma u tonë që e ma, një demë që e ma, një problem, një halë, që ti ki më të zimë e kërë, se sa so me hini një kafë, gjami i demë e 20 dit me një, ose dhe ditë. Qka më mori një kafë, izolosh. Edhe vesh për të një dirë, për të një darësëm dhe se fund të caktur, minuta edhe më caktur. I t'i ka për më thonë për izolur në gjami. Edhe më ato zotit dhe e fund Ramazan për kushë një kusë më marë. Masë e ka po ka me shku për shembo. Ashtë një një nëzorë, për tja shkurës, edhe tash për du me nëzirë që t'i ka të një një së më unë me në shpejtër. Ose në të një fine. Edhe tash nëse nuk e nëzirë, bashkortja edhe zmija jesin këtu, të zetarit. A njerë është zonë me shku bashkë në familje. Ti nëse po se me, u shkës pare shvetë, nëse po se me, e shku zonë në autoritetit të njërësit të në një akuj njëri dherti, që kjo masë e ka për ty është më që me dhalë për gjamiës, me ndimu me përtu në sësa për një gjamiës në këtë sve. A dhe kjo është këtë fje bukur, që na jem leve me në kuptu, që e lukturia e cilja shpërndohet të tjera, shijohet, ajo e cilja pozotohet
قوه معينه هي نوكشيو يدنا قديش ما كاين كان جزء اسبيكت ما شاء الله يزيد الله يندرو في كوبا تي نهار تاع هذه الشوم بارتي تاع وندريم باستاي تشيندرا تشيندرا نكا بازوزو تيشا مون بي بي يو بي بي او تو باش تيستا بس مينوت او سيتو سوونا برانيستا كاتولوغا لي فوال بوخت نيزت تري ورا جوس يي لير بوني مير بيتس اد بوني مير فاميليس تاع تيرا شبيشا روش بيت بيغامير كوجو دير ماني نكوها دوكسوي نيان باخونا نيان باي بيروش نيان يتسيدي نيان زيتيون راهات بيغويس تي اد دورستي اتا دي تشي بيرس اكشن فرنالات نكوان مير اما دا كاش نكوان مصد دوت سايد فورجيس بورتوية مصد دوت سيدي سبارو سيكريت باستاي مصد دوت شتبون شارك نور نمت كيوش نيان باي بير سكاشو ميرا اما بيجيه فورس راهات سيكابو كونا كاش e shpeshe në shpyt një kjesë formë i ka vetëm për të dajosh neve që ajo cili përzihet me njerës është maj mirë sa i cili izolohet dhe bëhet vetjak. Ajo cili përzihet me njerës dhe i duron, ka njerë ofendime të njerës është maj mirë se sa ajo cili izolohet të të mure edhe nuk do me ndi për asken. Andaj, kjo është islami jonë, kjo është fjallë e bukur që e ka caktu agjerimin e Ramazanit edhe kumën e bukur të iftarit na tregon edhe që çështu që jeni të ulur në sofrën e iftarit. Dhe që është porënditeni në sofa, Allahu do më jepë ata një të zbashkëm në këtë formë. Nga se Zoti e ka thënë që bashkimi të jetë rahmet edhe për çarjet e jetë dënim. Dhe për çarjet është në shumë aspekte të jetës së përditshme. Hadithi i dytë më rrohësh për sonte te jabe ai se ozan me këtë hadith ka folur për agjerimin e përgjithshëm. E këtë rrasë për agjerimin nga file. Thotë të dërgore Allah, a e cili nga agjeron në rrugën e Zotit ditit, ose për hirë Zotit, Allah pas a ullet e vendos mes gjarët e vëti një hendek, dhe kjo hendek po është gjikanë sa distantë mes qimët edhe tokës, Allah. Kjo është për një person e cili jeshtë Ramazanit nga agjeron nga file, veç një ditë që e kinu. Për Ramazanit nga file, me kërru sa kërpa se po bima, Allah mes tyje, edhe zjonë një gjëhmimin e vendos një hende, e malësia e ati që e ne buar sa gjërësia po të së qilë. Allah. Kjo vesh një ditë nga fine ma gjënë, po para ma do ti që ku a gjënë Ramazonet. Ti që i kja gjënë këtë ditë Ramazonet, sa shumime që kanë të ti ka shkujtë Allah ma së gjënë. I ka urlu Allah me lege që, mi thonë filanin mbushën i teftirë, me sëvapa dhe me shumë shumime. Andaj në natin të nga mesa që të mundohemi pak, të punojmë, dhe të fitojnë benefitet në të njërë dhe në ahiret. Në gjithashtu, rëndësia e njëtë në agjerim, që kjo agjerim, qovë farës, ose në afilje të jeshtë pojitë të zotë që në shëmë, nga se një jetë kjo është, thejë për kërësot i veprës. Vepra cila, nuk mund me njerë, ajo s'ka kuptim, dhe nuk mirë dhe vetë, por kënë e kipu këtë vepër. Dhe vepra cila mund me njerë, pasër për alamana së gjë, shërlimi i asaj vepra është ma mështuar. Ata i tje më njëtë, ku qërë së fyrë, se këtë di që më vjenë, e gjërojë për hirtë Allah më së gjë. Rima në dërë papirë për hirtë Zotit, rruna për gjënohat vetë për hirtë Allah më së gjë. A gjërimi të ka kënë djetarët, është njëti kërësorë, që e rrunë një rinu, dhe ndonë një rinu ka të nëmi gjenim. Argument hadithin fjallë, andaj nëse a gjërimi nga file, po të mbrojnë nga zërmi gjëhenimit, atër në agjerimi farës, muat se dhe, e të vetë mbrojnë nga zërmi gjëhenimit, edhe nesën dhe lena Allah pas në gjëhet, me të po prej barënëve të gjëhenimit. I këtë ashtu, na në këtë një, mundohemi maksimalisht, me i zjarët. Unë e këmëse që përshë në shembu, e me një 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 qiri, edhe dhe të qiri dhe vendos gjishtu, e he të dorën se nëzertë, ose po tjekë, e zjarë i ahiretit, me të kësaj të njohë e në prasur të tishë, sa është kanë dhe tërë maj fuqishëm. E nëse jenë gjithje me lërgu gjishtin nga qiri i tjeshtë, nga flaka e vohë le qirin, atër pëse nuk përpjekësh, pëse nuk nëndosh me lërgu vetër njëve për gjithmonë, nga zjarë një qenemi të cilë zjarë është 7 tërë maj fuqishëm të sa zjarë i në kësaj të njohë. Andaj, primavera se të samë, i ka zekë të hadithë, për të tregu njëve që Allah
gjenemin. Gjithashtu ka thënë dietar që agjërimi i cili bëhet për hir të Zotit xhelalu ala e bën njeriu që të mos dobësohet. Unë e se kam ardhur që duhet ta bëndet të punë Ramazan. Në gjatë të kaluar. Shërimi i Mekës që ka bujt me ndodhë lukë, po ka qenë jetë të agjërimi shumë. Pra që të thotë agjërimi nuk dobëson tyje në aspektin e punës. Agjërimi nuk është arsyetim që ti merë punën. Agjërimi nuk është arsyetim që ti punë punë neglizhent, dhe në bërë dhe për tas, e në sarë që ti e për mundësia me po mirë me thonë, jo me se në pasar në shkaj këllatë, jo me nushu, s'pun me po mirë. Nëse s'pun fizikisht me po mirë, s'paku po në mirë me fjallët e mira, s'paku po në mirë me sjetët e mira. Normalisht, agjërimi në pasarit të rapa pa malet si jetë, e që vitit të ashtë në kushush gjallë, që dhe e mi gjallë, ka me shku let nga malet, dhe agjërimi në file, Allah agjerimi farz i Ramazanit, pra është agjerimi dimrit. Për nësue për jatësëm i ka këshiru atë të cilët. Pra kanë bërë në mësat një shkër Ramazan. Gra për shkak një orët, për shkak leonis, burën për shkak uthimi, për shkak smujës, kur mi ku ka thra këtë din, mi në një bërë dimrit. Se dita është ka shkur, edhe dita ma është ma e fresë. Edhe në mësë edhe agjerimi nga fide. Pra shpritzohet zakonisht dimrit, për shkak se Ka thonë mi ka përja njësë të zëmë, agjërimi i muslimonit në dimër është lasë e fëtofë, që të thotë është mundësi e ardhë në matë se rafin, është mundësi e ardhë me në shpikë shumimin e Allah o qenë. E do së të të gjelë vada që të të ditë që ka shumë të mujtë me kuna vazhë.